Ciao, mi chiamo Hendrit, sono in Italia in questo momento e oggi è una giornata meravigliosa. E adesso andiamo, dobbiamo fare in Italia in Roma per un momento. Cadal, ciao bo. E ci erdem na Roma sporia, pom calzan di kush. This is your captain speaking. The flight from Tirana to Rome starts in 7:30 a.m. Ok, kapitini ju ai përsëri këtu. Fytyrimi shkoi shumë mirë. Zgjati rreth 1 orë. Moti ishte shumë bukur, pak turbulenca, por gjithsesi arritëm në Rom. E tash po vazhdojmë ku e lam. Ejo DJ, më të at bi. Çfarë fini? Kjo mapi, çfarë mos e kshëni se u do pak se s'di me fol italisht. Edhe për momentin kena me shku studiem. Vatikan. Ani të po. Edhe mënyra e transportit kena me shku me bicikleta. Kështu bicikleta mush një boren edhe po ta theshin. Ja u rekomandoj tepër nëse vini në Rom. Sot kena me bo shumë sene interesant. Që që keni pa intron, kena me vizitu plët vene shumë të bukra. Që që ja besoni që kom javlin me këshu që të video dhe në fund. Për juve që me nëni na jam e lëtu në Rom. Se kom u kun shumë dimes për juve për mi dit senet ma të rëndësishme para se më ardhë në Itali. E i kom do sugjerime për juve që do një marrë në Itali. Seni numër një që do një me dit është siguroni që mi marrë do puca shumë të rachme se keni me jetë shumë. Seni numër 2, Kosova njifet si shtetë që e përdor keshin ma shumë, besoni nuk ju duhet keshi. Në Itali, hajde një vesh me pare në këtë kartë. Seni numër 3, unë e ku marrë një aplikacion për me marrë kitë bicikletën rend. Mune me pagu një subscription prej 25 euro edhe i merë një dikun 280 minuta me vozit bicikleta që ishin në rrugë. Do më thonë ti mush me marrë këta që të vishë skanon për mes aplikacionit edhe mush me lonë ku dush në për rrugë. Që mëjnë që aty mi ditë rrugë me lonë edhe që vinë kjerët s'ka dertë. Kështu që hajde pju kalzaj. Afro edhe pak, kështu është barkodi që dytë me skanu. Ta është unë e aktivizoj që bicikletë ku ndodhë për momentin. Veshja fos skan, ja, e skanova, veshja fos start, asë që këtë bënë zhurëm kja. Edhe o aktivizu, ta është mundë me dalë për qytetë, edhe me dhëmë italian ka përë. Po marru me cek që këto bicikleta që nga vozit për momentin janë me rrymë. Po më thonë qëto e kanë baterin, për momentin që kjo jam ja është full edhe mujmë i bo dikun din 30 km me ta. Se koha shumë e mirë edhe ja vlen. Edhe nuk e ndot ambientin. Vatican City, Papa Francesco Sai, kujti një fjallim këtë e mboj. Ka shumë interesant, shumë bukur, shumë më të pëlqyer. Pe vizitojnë pak, është qytet, do më thonë është shtet mrena Italisë, Vatican City firë. Do që me halëzu arkitekturën dhe tesat sa interesant, sa të bukur. Full është, edhe bile kena pritë, një orë në është ta me him rana qëtu. Këtu si erda këtu janisa me full italisht. Vetë ndull fjalla italisht. E të janisa. L***. I lam bicikletat edhe jena të ecë pak, po dojna me shku më ongë i bukë të një restoran si pas Google-it e pas ka rating 4.8 që do të ushqimi është 4.8. Që që nuk jena lërgë, po ecim pak kom edhe po shkujmë a është 4.8, a sa është, a është 4.4 vetet benzit. Shqimi.
pasta și ka përdo ma mirë djemë. Shumë e fort avë. Shumë e mirë avë. Me e vetë nga bëfë mirë, edhe juve që një tonë ngërë atë të nga këshyrë. Si që e dim të gjithë, Italia njifët për brendet luksoze. Po unë për vetë ju futa me një dyqan që quaj Space 23 edhe i bleva do kapuqa, do sene që mëjmë i përdor për çdo ditë. Pas këti shoppingu, i kemi marrë do skutera elektrik edhe jemi këthy në hotel ku edhe do t'ju tregoj se ku po qëndrojmë për momentin. Buonasera djem, që shpeshini për mas është hoteli edhe pjo kalzoj paka shumë se ku jëmë tonight. Qëtu e kena si një kuzhin të vogël, që klasike e bugurësht, i bugurështu. Këtu kemi i qikë pizza edhe mapi i Romës, sa që e kom përdojrë, qëtu e kom dronin. Këtë map ma ka e për hoteli vetë, qëtu e kena një televizor, është me wireless, me krejtë, në zemës, ja qëtu. Djem, mu hoteli o të mpëlqy tepër, është shumë lëks është. Plus e kena me ngjesin. Dhe më thonë që kjo është pamja për hotelit. Okej, okay, djema që shpeshini jena vesh, jena bo kolomoq. Gocët italianin në rrugë, kini kujdes. Kini kujdes sepse e në vetë osmoni po vjen. Pak hajgare. Qëta është për momentin është ora 8 edhe kena me shku me një bar e thirët Ice Club, dhe më thonë është bar, ka alkohol, edhe është krejt akull mrena. Është shumë interesant, kështu që po shkojmë që ty e ndriti për juve, se zakonisht nuk jam konsumu si alkoholit, as i tigarë, t'jali mje. Kështu që për juve, për video, dojna me e quni shots bashkë, ku shkojmë atje, ka më konë shumë interesant, kështu që me nëzis po presi ju me pa. Pa unë burko, po shkojmë! Okej, okay. Oh, I thought it was like a jacket. Okay, step in, when the door is closed, you open the second one. Okay. Qështu mosh me për dorë, bëllat, okay. Oh my god. Një më të bikini i denë sa këtë këtë është. Që që bukla për të koma. Kjo është minus 5 grad, o plus është vishë kohë, nën stop, s'ko s'ki ku në dhe. Ta shë kena qitë kohëtën, me qitë kohët mërë dhe marë pijë. Alcohol? Yes. For both of you or just one? For both of you, alcohol or shots. Do you have any allergies? What do you mean? Allergies. Energy drink? No, no. Where are you guys from? From Kosovo. Albanian. Armenia. Yes, yeah. Albania. Albania. It's beautiful. But the south part. Yes. The south part is the best part. Yeah, it's Albania. And the people are so nice. It's Albania. Yes. So, I made this for you and all without alcohol. Thank you very much. Thank you very much. Pasta ki jam sigur më ullë, s'po di, u mërmënëm. Good times. Awesome times. Good. Best times. Awesome. Thank you very much. Thank you guys. Bye-bye. Bye-bye. Ai përfundum. Ke shumë ftoft, nuk mujtë menaj ma shumë se 10 minuta. Ka një koktel me alkohol. Perfect.
Ok, dhjema pra qysh pëshini, për mas neve ndodhet Koleseumi. Po më thoni, ka dikun një 1900 vjetë që është ndërtu, gjysa ose mëj me thonë 7% është hala gjendje të rregullt. Qysh pëshini natën, po dohet shumë bukur. Ullëm dhjema me një restoran, anash Koleseumi me Over Dark. Ushqimi dhjema i keshin kuzhina, ish... Burrito, nuk ishin vish pjoll, qa kemi një detash për Italinë. Dhema nesër ka ora 6 e kena aeroplanin për me ikë nga këtu. Fakt, restoranti që janë ofër monumentave historike ose qendrave turistike, dje që dje, ka janë më dje këta thëmë. Peter Heki, vjo që a i thash dje, shumë e shishme. Oj, u një, ka sa i shifë, ndaj. Pjo kalëzaj, sana që më kam pëlqy ma shumë të i ditash në nëmë. Numër 1 janë goca. Numër 2 po kallzoj drejt tash. Numër 2 ushqimi. Numër 3 më ka pëlqyer arti edhe arkitektura. Numër 4 më ka pëlqyer për mënyra e transportit. Domethënë se kishte problem, ki shumë lloje ndryshme që mund të lëviz në qytet. Numër 5 ka pëlqyni BMW M4 që e mu po ma e më ka kohë krej. Pak rejgore, pak seriositet. Po, edhe dhe më thonë qyshe që i kry Andi, unë për veti ja ure komandaj me ardhë. Dhe më thonë Roma, në vetë pjallë Roma, romantik. Ja, unë ju preferoj me ardhë me të doshë. Më ka duhë vend shumë romantik edhe ku po shumë qifte. Bene, zotni. You wanna come? Grazie. Find your footage and get the perfect sound effects all in one place. Go to artlist.io and check out the brand new suggested SFX tool. Work faster than ever by getting top quality footage with the right sound effects in one simple workflow. Go to artlist.io and start creating without limits.